Qytetarëve të cilët me automjet e vinë nga qytetet e tjera në Shkup do t'ju mundësohet t'i parkojnë në parkingje në hyrjen e qytetit dhe pastaj të shfrytëzojnë transport të qytetit. Kjo në asnjë rast nuk do të thotë se do të ndalohet me to të hyjnë në kryeqytet, tha kryetari i qytetit të Shkupit Petre Shilegov. A i thot se informatat paraprake se do të ndalohet hyrja në Shkup për automjetën nga qytetet e tjera nuk ishin të sakta. Park Natëride është sistemi cili është në bazë vullnetare dhe nuk ka për qëllim të ndaloj hyrjen me automjetën në Shkup për qytetarët e qyteteve të tjera. Shkupi ashtu si që unë gjanë metropoleve evropiane për qytetarët të cilët vinë nga qytetet e tjera, ndërsa në dit hynë edhe nga 20.000 automobila, tu ofroj mundësi ato t'i lënë në hyrje të Shkupit dhe të shfrytëzojnë shërbimet e transportit publik, thë Shilegov. Ky, tha Shilegov, është sistemi cili ekziston në të gjitha qytetet e mëdha normale evropiane.